Top Albania Radio është momenti i im. Unë jam Egla Ceno që ju flas nga shtëpia më e famshme e Shqiptarisë për momentin Big Brother VIP 3. Kam këtu të ftuar Julian, Aidin, Bacin dhe Liamin, ma qokun tim personal. Para se të lidheshim... Dhe tani. Para se të lidheshim, ishim duke bërë një muhabet shumë të lezeqëm, birën e janë dhe... Dhe forcat speciale. Dhe forcat e saj. Që e hobi, e dashka seriosisht. Por, kjo është një muhabet sekret, le të idhemi të tema që... ju zotë amësoni do të kur. Kur do të dire. Kur? Ne nuk jemi në... transmetim. Dhe ne këtu brenda nuk flasim, çfarë ndodh këtu ngelet këtu. Okej, besoj publiku pak a shumë që na ndjek e di që kemi një temë shumë interesante dhe shumë serioze për gjithë shqiptarët, për gjithë shoqërinë tonë, që është tema e migracionit, që na prek pak a shumë të gjithëve nëpër personalisht, nëpër familjet tona. Sigurisht neve nuk kemi nevojë për ekspert për këtë temë, sepse emigrant, e lindur andej për nga dy prindër emigrant dhe emigrante. Dyer, jo në kod, këta njerës janë mbledhur bashkë këtu. Emigrant ty të dim shumë detaje, sepse një avokat dhe një studio shumë seriose është marrë me historinë tënde, po, që ti je një qytetar gjerman, më theje të thash, mbi emrin ke ndryshuar jo? Jo, Osmani. Asmoni? Asmon? Osmani. Osmani. Sot i tha mësuesja të dashur nxënës, do mësojmë shkronjën e parë të alfabetit. O. O. A, e të shkronjën o, po. Asmoni. Asmoni. O. Heidi, ne kemi një qytetare italiane, do më thonë dhe shqiptare gjithashtu, të lindur, të shkolluar dhe të rritur në Itali, por nga dy prindër shqiptar që kanë emigruar në moshë të re në Itali. Po, oh, ku kanë qenë 20 vjetë. 20 vjeçar, po. Dhe Julia, që prej 8 vjetësh, nga ka treguar historinë në për shtëpi, që jeton në kontinentin tjetër, në Amerikë. Ka edhe dy të tjerë në shtëpi, që është Francesca British dhe jetë miri kanadez. Po, të cilët edhe mua në shtetë shumë, ka dhe rrë. Amerikane, pra, kontinentane, italiane, shqiptare. Amerikane, italiane dhe shqiptare. Vetëm shqiptare, para okay, italiane, pa. Amerikane. Pa panik. Të kam thirrur për Amerikë, për kontinentin. Okej, përgjigju për ato të lutem. Po. Okej, pra, ju keni një kulturë që keni thithur dhe asimiluar që është ndryshme nga kultura jon këtu. Gjithashtu edhe personalisht e kam provuar këtë gjë. Njerëzit tan, shumica e shqiptarëve e kanë përjetuar këtë gjë. Po e nis nga Liami sepse më intereson shumë fakti një veprim që ai ka bërë pak ditë më parë në shtëpi, që është një zgjim i këndshëm nga gjumi me ta tepsi ashtu, të cilin e ke bërë dhe ti Julia me tigan, por do bim edhe te këtë. Është me kontinentin tjetër. Pyetja ime është e drejtë për drejtë dhe thjesht. A mendon që në një shoqëri, në një komunitet dhe kontekst të tillë, si në shtëpinë Big Brotherit gjerman, ti do ja kishe lejuar vetes të bëjë një veprim të tillë? Domethënë të kishe përplas tepsiat për të zgjuar rrobat të shtëpisë nga gjumi. Të kuptoj shumë qartë, faleminderit. Mender qofsh. Dhe ti inshallah. Inshallah ja rezi. Ideja është këtu, çdo njeri ka një kulturë, ka një bagazh se si ka marrë dhurun tek ato dy tepsi për t'i rënë tepsive të zgjon njerëz nga gjumi. Si ka marrë ditën aty të ke bërë? Çfarë bagazhi do, ha? Jo, po të pyes, më thua, do e kishe bërë në një komunitet gjerman apo jo? Besoj që jo. Besoj që jo. Në një Big Brother gjerman ti. Në një Big Brother gjerman. Komunitet në kontekst të tillë. Në komunitet, ah, okay. Në një Big Brother gjerman. Në Big Brother gjerman. Pra varet se sa social dhe sa asocial janë njerëzit që më presin mua nëse unë do ta bëja për 2 ditë këtë gjë. Se më the që për 2 ditë. Por me një mendje për qytetarin do e kishe bërë. Jo, nuk se besoj që do ta bëja. Nuk e do ta bëja. Se vetëm se ta bësh në një komunitet dhe kontekst të tillë shqiptar. Se u shtyva shumë dhe rash prej disa miqve për shembull që nuk më lënin të fleja gjumë në darkë. Dhe mbase 20 herë të thënën, ju lutem mos më bëni zhurmë. Pra ti po thua që një komunitet gjerman nuk do të kishte bërë këtë gjë? Se besoj sepse një komunitet gjerman ka një kulturë tjetër dhe mendoj që nuk do u thoshte nuk do u thoje 20 herë që mbylleni dritën, por do i thoje 2 herë, edhe do të thoni në gjermanisht i thonë Entschuldigung, më fal. Po. Pra ti mendon që komuniteti ku jemi është pak në këtë nuk doja të thoja, e i zhurëshëm, është i zhurëshëm, këtë nuk doja të thoja, është i zhurëshëm, por... Dhe ti e duke u përshtatur, sepse ti në fund ditës e shqiptar.
në shqiptari, pijak shqiptari, i rritur në Shqipëri. Dhe mendoj që kushdo nga ne ka bërë dhe do ta bënte dhe po e bëjmë. Fundja, unë mendoj që përshtatja, përshtatja e jetesës në Gjermani apo në Shqipëri është një zotësie në fund të ditës. Normale, sepse ne integrohemi në një shtet të huaj. Goce na e bën nenë pyetjen se po i thotë po i thotë ti çhitat asi. Po dalim me vazhdim. Po kam një emocion që po flas në radio. Po kam një emocion. Po prit me ta marrë në fol. Vazhdoni, vazhdoni. Ideja ka, mirë pas. Jo, ti ke shpirt, pyetje bëj pyetjen dhe përgjigjemi ne. Ideja është e gjithë kësaj pjese është komunikimi dhe kultura. Janë dy kulturat në ndryshme. Unë të integrohesh në një shtetë të huaj, që Julia duhet të adime mirë, sepse ti ke lindur atje. Unë e kam të mamë rast konkret, dhe Big Brother dhe mund pasem unë të sem shuar. Por, po them që në qofë se një njëri për shumë do ishte se do ishte mirë në Shqipëri, për mua personalisht them që do ishte shumë mirë që unë të rria në Shqipëri, dhe do kisha arritur më gjëra më të mëdha. Por unë jam integruar në Gjermani edhe kam bërë çdo gjë tim atje. Mendojnë që do kisha arritur në Shqipëri të njëjta gjëra që ke arritur në Gjermani me po aq sforcë apo do ishe sforcuar më pak apo më shumë apo? Mendoj që do ishe sforcuar më pak. Këtë desha të. Po do kishe fituar njësoj xhixha. A kjo është gjë tjetër. Kjo është gjë tjetër se bëhet sipas vendit, bëhet ku vendi, edhe ekonomia është ndryshe në Gjermani. Sa punë bën në Gjermani? Unë për momentin bëj 3, okay. Që është një është punë shtetit, tjetra është hobi që kam kthyer në një punë minimale, mini biznes, edhe që kam futur dhe eventet e mija. Okej, okay, okej. Okay. 3 punë, sa fiton apo? Po, dhe okay. Mos ta talim që o e nikën. Julia, ti vjen nga Amerika, 8 vjetë, bashkë me vajzën tënde, para Amerikës Italia, ti, edhe ti ke një proces shumë të gjatë si emigrante. Më thuaj të lutem, ndryshime, qëfar do dojë të ishte ndryshe, qëfar shef pozitive, negative? Okej, qëfar shof... Gjithmonë në kontekstin e do marrë po flas për Amerikën, se nuk po flas për Italinë, se është edhe hetë. Jo për vendet, por ma po për kontekstin tonë. Në kontekstin tonë. Unë mendoj që në qoftë se do ishte Big Brother i Amerikan, do ndodhin këto dhe shumë se sa këto që ndodhin këtu. Pse? Sepse ka shumë kultura. Po. Dhe çdo kulturë atje është shumë e lirë të shpreh pa diskutim gjithë emocionet që ata kanë. Ti po thua që ne jemi Amerikan? Jo, unë po them që ne duam të bëjmë një Amerikan, mi po tek ne lexohet akoma edhe kjo ideja e gjykimit. Tani nuk po flas për pjesën vetëm publikut, se pa tjetër ne jemi këtu të na votojë publiku, por në Amerikë publiku voton çdo gjë në mënyrë shumë më mendje më të hapur se sa këtu. Këtu ne përshtatemi pak, do me thënë kemi një sforcë në ato që bëjmë. Mund të quash Amerikana Social. Amerikana Social. Qoftë do t'i vëmë një... Amerikan paragjykus është më termi më i saktë. Por që atje do bëheshin mendoj shumë se ç'bëhen këtu, pa diskutim fare. Aha. Domethënë ti nuk të bën përshtypje. Nuk po bën përshtypje gjërat që ndodhin këtu. Të them të vërtetën nuk më bëjnë edhe unë mendoj që e kam orientat për të qenë kaq amerikan nat, domethënë për ta quajtur gati nisëm po. Po qoftë edhe për shembull ajo dushi që është bërë nudo, qoftë edhe zhurmat që bëri Liliana. Atë ka bërë një kanadez. Nuk e ka bërë një shqiptar. Atë do të them pra, mua kjo gjë nuk më çudit, nuk më shqetëson. Edhe ulërimat që ndodhin këto diskutimet me shumë pavos, edhe historitë që kishin bënë zjarrin shumë. Unë mendoj që po shumë se kaq. Kishin zjarr. Interesante, interesante. Po. Bacin e kemi brezin e ri, le të themi, më të riun ndër nesh, që na përfaqëson si italo-shqiptare këtu në shtëpinë e Big Brotherit. Ajo ka lindur, shkolluar, rritur në Itali, por nga dy prindër shumë shqiptar, saqë edhe shqipen e saj e ka gati të përsosur. Baci, në këndvështrimin tatë, pyetjet janë njësoj. Jo, atëherë, e para punës të jap drejt për Amerikën, sepse unë mendoj që Amerika në fakt nuk është se ka një mentalitet, sepse janë aq shumë lloj njerëz që shkojnë atje, që është do me thënë atje flamuri është liria, çdo njëri të bëj çfarë do, kështu që është një diskutim në vete. Evropa, Italia, si që rasti im, është komplet ndryshe dhe jemi të veshur, do me thënë, nuk e di si thuet në Shqip, Occident, lind, përëndimi, përëndimi është i veshur me këtë... Kemi minuta në dispozicion. Por kemi, do me thënë, është i veshur me këtë politically correct, që në fund të ditës do të leja, ndoshta se kemi pak ko, pytja është i vërtet...
fillojmë rikthehemi përsëri. Pyetja është për lemi një pyetje. Është politikali korrekt diçka që të edukon apo është thjesht një veshje? Ndoshta neve këtu jemi më real? Edhe unë e kam dhe rast konkret sepse ne do ta vazhdojmë të mendojmë mbasi vetëm ti lejmë ta mendojnë edhe që ta rithem pastaj. Shumë pak minuta sepse do shkëputemi shumë shkurt për pak hapësirë publicitare. Dhe rikthehemi më njëherë me Baçin, Julian dhe Liamin. Faleminderit, dëgjojmë pas pak. Rikthyem sërish në hapësirën e Eglës, tema emigracioni, emigrantët shqiptarë nëpër botë, ata emigrantët të cilët mbajnë me lek prindrit, pensionistët, kalojnë pushimet, vinë dhe në shtëpinë e Big Brotherit nga Amerika, Gjermania, Italia, Kanadaja, Britania e Madhe etj etj dhe i kemi këtu në një tavolinë të rrumbullakët duke folur fjalën e kishte Baçi që po fliste për eksperiencën e saj si italiane dhe shqiptare në Shqipëri në shtëpinë e Big Brotherit. Tani ne po flisim për këtë pjesën e mentalitetit, qasjes, sjelljes dhe ndryshimi është i dukshëm, domethënë këtu në shikim të parë është thjesht të thuash wow. Çfarë mentaliteti, çfarë njerëzish më agresiv, çfarë njerëzish që ofendojnë e thënë fjalën e fundit, kurse ndej është e dukshme dhe duket bukur që është ka më edukat, ka më qëndrim, etj. Por, ideja është kjo, dhe më thënë, nuk jemi ndoshta të mbytur anej nga kjo politikali korrekt, që në fakt, nuk na mush menja në të vërtet asnjë. Dhe më thënë, ideja është, kjo përëndimi, neve na edukon vërtet që mos e ofendojmë tjetrin apo thjesht fasadën, na ndërton fasadën. Apo na kafshon gjuhën. Apo na kafshon gjuhën, sepse nuk e di, domethënë ndoshta kur ofendohet, kur thonë ofendimet, wow, Shqipëria, ndoshta ne jemi më real. Ndoshta kjo është tamam reality sepse në fund të ditës e dim gjithë çfarë mendojmë. Kupton çfarë po them? Pse ja themi njëri tjetrit bam. Sepse ja themi edhe. Ndoshta është kjo gjë. Mua më pëlqen, po, edhe faktikisht edhe ndryshimi, kur më kanë pytë shumë e cili është ndryshimi mes Big Brotherit në Itali dhe këtu atje, si lësh mirë, sepse për ndryshe ke parajgjykimin nga ana tjetër, këpëton ke parajgjykimin, a, ti ofendove këtë, ti ofendove atë, kur në shtëpit e tyre, në fakt, publiku, qëfar me ndonë, do është ta vërtet me ndonë, ashtu si qështë, kurse në Shqipëri kjo pjesa është pak më pak, por ndoshta është dhe më reale dhe të len, të jep atë lirin, ti thosh gjëra dhe çik më konkrete, pa fluturë. Bashkë ti ka pëlqyer më shumë, ti je pjesë e Big Brother Italia apo Shqipëri, domethënë, më thuaj kështu, më shih në sy dhe më thuaj të vërtetën, ha? Të vërtetën. Dhe vetëm të vërtetën. Të vërtetën. Ku e ke ndier veten më mirë ose më ngushtë ose më ku të pëlqen më shumë? Atje apo këtu? Më po më shijon më shumë. Ah, shqiptare. Këtu më shijon më shumë sepse loja pikërisht për këtë gjë. Pikërisht për këtë gjë. Nuk kam, domethënë, tu është liria të dalë jashtë i qika ti të politikali korrekt. Po kjo është liria për shtanarki. Miru pafshin. Qao, ishte kënaqësi për vizionin. Miru pafshin. Jo, është më shumë liria. Miru pafshin. Më të rritë jetë mirin, dhe ndërëm e jetë mirin. Oke. Shumë shumë liri me ndonë. Edhe është më liri. Oke. Të pojlo. Oke, fanim deri. Vazhdo. Dhe më thënë, ti po thuaj që Big Brother, po më presim Kanadezin dhe Britaninë e Madhe, ndërkohë, sepse më bëri përshtypje që Amerika dhe Shqipëria që kanë gati njësoj, sepse Amerika paska multi kultura, kurse Italia, si pas këndë vështrimit të atë, që ka vëndi, dhe më thënë, përëndimi, që ka vëndi që në mëson fasadër më shumë, që në bënd të kapshojmë gjuhën, dhe mështë jemi dhe i shumë, dhe më thënë, është real. Nga nga tjetër është lezeqme që të keshë edukat, por... Si dihet? Ne kemi edukat, faktikisht, si pas syrit tim. Syrit, po. Por kemi gjak shqiptari dhe mirë se të vi. Mirë se të vi, amen. Na është bashkuar Francesca nga Britania e Madhe. Francesca ka pak kohë që është këtyrë në Shqipëri, ndërko në shpinë e Big Brotherit, se kemi parë se që është në gjëndje të vëjë Francesca. Dhe Francesca është rritur në Britanin e Madhe, ka shku bebe, ja di misterin, ndërko që do të rrinë Shqipëri, Franci. A kishe menduar që do gjendeshe me një turmë të egërsuar shqiptarësh brënda në shpinë më të famshme të shqiptarisë dhe si po ndjen veten, sepse dim të gjithë se çfarë vendi është Britania, çfarë roli luan edhe në botë për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, sa respektohet hapësira personale etj etj, gjë që këtu është pak e vështirë. Më thuaj, në këtë këndvështrim si është
Në fakt, e kisha pak parasysh, duke qenë se nuk është eksperienca ime parë me shqiptar. Unë kam një familje të madhe shqiptare dhe këtu në Shqipëri dhe e di se sa gjak nxehtë janë shqiptarët dhe sa emocionale të themi janë në përgjithësi. Por duke qenë se jam rritur në Britani, ne jemi pak më të ftohtë, më racional dhe më logjikushëm në situatat, në diskutimet dhe në fakt... Ne, do më thëmë pëthuaj që shqiptarët janë të pa logjikushëm, janë më gjak nxehtë? Jo, janë gjak nxehtë. Janë gjak nxehtë dhe kur bën një diskutim, shpesh kon drejt debati egër, po, ashpër egër, në shpinë e Big Brotherit, Kështu, bababam pa kuptuar. Po, ti fole që ke dhe një shoqëri jashtë, mendoj që është një pasqyrë, do më thonë, si brenda dhe jashtë, ndoshta në doza më të lehta jashtë. Më të lehta, më të lehta. Sepse ti ke mundësi edhe ti largohesh debatit, kurse këtu për fat keq nuk ke mundësi. Unë mbaj mendimin sepse dua të prezantoj edhe Jetmirin që i është bashkuar tavolinës së dashur Egla për ftesën. Jetmiri vjen nga Kanada. Faleminderit. Ku ka ndërtuar familjen e tij, ku ka vajzën e tij, Emën, të cilën ja kam dëgjuar që e përshëndet gati çdo mbrëmje, çdo natë para se të flej. Gruan dhe Vjerrën, e cila e ndihmon edhe gati unë e shoh në shumë histori emigracioni, një mam, një vjerr në familje e cila roli i prindërve ose i të afërmve në mbështetje të familjeve të reja është një domosdoshmëri dhe një nevojë që lumë si ti që e ke, lumë si ata që e kanë. Faleminderit. Jetë mirë, duhet pyes vetëm një gjë të drejtë për drejtë. Që mirë të pruri prapë në Big Brother dhe me çuris si e shef historinë kësaj rande? Unë kam bërë një eksperiencë në një moshë të re, doja ta riprovoja vete në një moshë më madhore. Që s'kishe qenë emigrant? Po flasim për Big Brother. Atëherë, s'kishe qenë ndonjëherë emigrant? Kisha qenë patjetër emigrant, sepse unë kam jetuar 12 vjet në Itali, jam larguar nga Shqipëria në moshën 13 vjeçare, jam kthyer në Shqipëri në moshën 25 vjeçare dhe kam bër sapo jam kthyer, unë jam bër pjesë e Big Brother Albania 3 në atë kohë. Kurse tani vjen nga një kontinent. Dhe tani po vjen nga një kontinent tjetër, përtej oqeanit, me një mosh me 14 vjet më shumë mbi supe. Edhe doja ta riprovoja vete brënda këti paneli, edhe brënda këti formati, se ta qojmë panel, dhe mu dha një kënajsi dhe mu dha një mundësi. Si? Qa gjendë ndryshe? Se ti ke pasur është eksperienca e dytë. Atere, janë personat janë ndryshëm, eksperiencat e tyre janë të ndryshme, moshat e tyre janë të ndryshme, dhe... Në klasë në thelbë, se dim që njerëzit janë ndryshë. Në thelbë... Thelbë i shqiptarëve, qëfar është ndryshë për ty, si emigrant kanadez, i shqiptarëve këtu brënda? A, okej, se të përgjithsosh termi shqiptarë është me madhe, se okej, ne mund të flasim për grupin këtu brënda. Ne jemi shqiptarë, jetë mirë dashur. Po unë e di shumë mirë se që është termi shqiptarë, se duke të cikur po thekson një gjë që unë e di se që është. Po bëj debat, po ti nuk po më jep mundësin të bëj debat edhe je duke mu drejtuar në një forum autoritare që nuk po më lë mundësin të zhvilloj pyetjen. Po jo pra se je duke e bërë, kështu që më jep mundësin... Duat amenazoj me pak shpejtësi këtë gjë. Po pse? Sepse kam kohë të limituar në dispozicion dhe kështu e kam programuar, sepse kam një hapësirë të dytë dhe do doja të ezauroja pyetjet që kam ndërtuar në kokë dhe ti përgjigjesh atyre. E qartë prapo, nëse më jep kohën e duhur pra, për të përshtjelluar mendimin tim, do ta bëja me shumë kënaqësi. Okej, okay, çfarë gjen ndryshe në shqiptarët që janë mbledhur brenda kësaj shtëpie, kësaj radhe? Gjë njerëz të cilëve u mungon logjika arsyetimit. Po. Shoh njerëz emocional, shoh njerëz që lëndojnë me mënyrën e të sjellurit, me mënyrën e të shprehurit, me mënyrën e të qëndruarit, shoh njerëz të cilët nuk përkujdesen për ambientet e përbashkëta, shoh njerëz të cilët bëjnë çmos për të lënduar njëri tjetrin, duke sjell dhe risjell dhe risjell pra, etiketime të cilat jo vetëm nuk kontribojnë
brenda komunitetit në të cilën jetojnë, në të cilin ne jemi pjesë. Por rëndojnë edhe pjesën psikoemocionalve të banorëve. 14 vite më parë si ishte gjendja? Ishte më mirë apo më keq se ka shara feve këtu? E thën nga atë pozicion, un kam qenë 25 vjeç edhe do ishte e padrejtë, jo, po do ishte e padrejtë që të kategorizoja moshën time sot dhe ta krahasoja me qytetarë shqiptar që jeton Kanada, çfarë do kishte ndryshuar si sjellje këtu brenda? Çfarë eksperiencë do të para që e para që un do doja dhe kam tentuar gjatë qendrimit tim në shtëpi është që ne të ndërronim mënyrat e komunikimit. Okay. Edhe të provonin ta njihnim njëri tjetrin, okay. Edhe të bënim një bashkëbisedim në mënyrë të qytetruar ku ne të jepni mundësi gjithkujt të shfaqej në formën e vet. Sepse mendoj që në shoqërinë ku ti jeton në Kanada, mendoj që kjo është edhe forma në të cilën ti jeton për ditëshmërinë tënde apo jo. Dhe kjo është me shumë vlerë, domethënë sigurisht për ty dhe për familjen tënde dhe eksperiencën që ti sjell kësaj radhe këtu, sepse ti je brumosur tashmë me një sjellje të caktuar dhe do doje që këtë sjellje tash jetë reflektuar apo ta reflektoje edhe në shoqërinë ku je tani. Po. Por i gjen veten mes një grupi shqiptarësh. Patjetër, po, secili nga ne. Kthehemi te Francesca. Franci, po thoje që ishe pak e përgatitur që do i gjeje këtë gjendje dhe pse një britanike dok në kuptimin që i rritur që 2 vjeç në Britani, në një shtet në cilin shqiptarët me apo pa letra, shumica pa letra, shkojnë e vinë, e bëjnë. Ma shtjelo më teje, për zemër, si? Doj të thoja, një moment ku e kam kuptuar këtë vështirësinë e madhe ka qenë pikërisht ose është pikërisht kur debatoj me Heidin. Ne arrim të debatojmë bashkë në një mënyrë shumë të qetë, saqë kur kalojnë njerëzit mendojnë që në fakt ne jemi shoqë duke kryer një bisedë shumë të ëmbël. Po, ndërkohë ne po i themi ndoshta dhe fjalën e fundit njëra tjetrës, po në mënyrën tonë ne pa të sharë. Është interesant. Një shqiptar e britësh dhe një shqiptar italian. Po të debatojnë me shpata, kështu po e vjen. Po, faleminderit që pikërisht. Po është, ashtu është. Ne në fakt ne jemi aty duke hedhur akuza shumë të rënda ndaj njëra tjetrës. Do të thotë se shumë të po, shumë të rënda dhe në fakt biseda jon ka shumë më bazë se sa shumë këto sherrë të mëdhaje që bëhen. Po kjo është forma e duhur për të debatuar, sepse këtu nuk del asnjëra e keq kuptuar dhe nuk kemi nevojë të shahemi. Sipas mendjes tuaj, si e shef publiku këtë luftën tuaj me mua do ju kërkoj ndjes, ma mbaj mend pyetjen, sepse një hapësir tjetër publicitare më thret, shumë pak minuta të dhe kthehemi. Në fakt kjo ka ndodhur sot. Sot këtë. Po, ne ishim tek Kevash. Po, nuk për i lek. Po. Po, kështu si lash gjë pa i thënë. Po, jo, ushtria ti afër. Po, ti pyet, ushtria ti afër, po kështu.